Liza në botën e çuditërave është padyshim një nga personazhet më të dashur të fëmijëve në mbar botën, por pa kush e di se kush është vogëlushja që frymëzoi autorin e librit Lewis Carroll. Fotografitë e saj të realizuara nga vetë Carroll do të shfaqen në një ekspozitë në National Portrait Gallery në Londër, bashkë me imazhe të muzës së tij në moshë të rritur. Akademiku i Oxfordit dhe autori i historisë së Lizës në botën e çuditërave fotografoi Liza Liddellin, vajzën e fëmijëve të tij kur ishte e vogël. Shumë vite më vonë ajo u fotografua edhe nga Julia Margaret Cameron, fotot e së cilës përfshihen gjithashtu në ekspozitë. Magjepsia e Carroll me Liddell, e cila vdiq në moshën 82 vjeçare më 1934, ka nxitur spekulimet se ai mund të ishte edhe pedofil. Por Philip Roger, kuratori i ekspozitës, tha se gjatë kohës që kishte jetuar autori, nuk ishte patur kur pretendime për sjellje të papërshtatshme nga ana e tij. Imazhet e Lizës së vërtet rrallë janë shfaqur për publikun.